Nërko do të shojmë tani edhe të e monedave në tregje nërkomtare, ku dolar Amerikan vion të qëndroj në nivelin më të lartë në thuaj se një muaj për balë shportës me gjash monedat kryesore nërkomtare. Moneda i gjelë ka gjithu një tjetër mështetje nga dëna e publikuara në shëbat dit në djeshme në bishitjet me pakit që treguan një rritje të konzërueshme dhe një kosisht kanë shtuar shanset që rezerva federale të treguajt e kujdeshme me ulljen e interesave se kurse presin në muaj në mars. Tashmejme se vlerësojnë rreth 50% shanse për një njullin muajnë mars, nga mbi 66% që këto mundësi ishim vetëm ditën e djeshme. Dolari Amerikan po qëndron pra nivellit më të lartë në një muaj edhe në sesionin e sotëm, pasit dëna dhe forë të mbi shqitit në pakic në shtetet dhe bashkuara, kanë rritur pritë shmërit se rezerva federale nuk do të shpejtoj me ulljen e normave të interesit. Indeksi që matë e zorin e dolarit Amerikan për balë shportës me 6 monedat kryesore nërkomtare po i shëndro në rreth 103.4, niveli mi larë që nga 13 djetori. Trektarët vlerësojnë aktualisht 54% mundësi që rezerva federale të uri interesat në mars nga 63% një dit më parë. Me gjitha të tregjët vjojnë të vlerësojnë se norma baze interesit në shëba do të ullet me 150 pik bazë gjatë këti viti, pavarësirë se gubernatori Christopher Waller kundështoj këto vlerësime dhe tregjëve. Na në anën tjetër, euro po këmbet në qëndrueshme në rreth 1.088 dollar. Presidentja e Bankës Qendrore Evropiane, Christine Lagarde, deklaroi në një intervistë për Bloomberg se do të ketë një mbështetje të madhe nga zyrtarët e BCE për uljen e interesave në verë, por gjithsesi vendimet do të varen nga të dhënat ekonomike që do të publikohen. Poundi britanik po këmbet në rreth 1.2670 dollar, ndërsa në sesionin e kaluar gjeti një mbështetje nga të dhënat që treguan se inflacioni u përshpejtuan në dhjetor duke forcuar prit shmërit se banka anglis do të regohet shumë e kujdeshme me ullje në interesave. Në tregun e kriptonedave, Bitcoin po trektohet në red 22.800 dolar, ndërsa Ethereum po trektohet në red 2.535 dolar. Pavarësir se pritëshmërit në lidhje me rezervën federale dhe bankën qëndrore europiane ka ndryshuar përsa i përket ulljes interesave në muajnë mars, i mesetorët vjojnë të besojnë se në total për gjatë gjithë vitit 2024 rezervën federale ta ullë normën bas të interesit me 150 pik bas, ndërsa banka qëndrore europiane me të pak 135 pik bas. Në sesionin e sotëm, gjithës si Hedha Europiane vion të rektohet pra nivellit të ullot në thuaj se një muaj në raport me dolarin, ka umbur 0.04% vlerës dhe një euro këmbejt me 1.0877 dolar me satarisht poundi është rritur me 0.14% në raport me dolarin, sepse paundi uh, ma dje dhe ditë në me gjithë një mështetje nga dhëna të që të reguar një përshpetim të inflacionit në mbretrin e bashkuar për gjatë muaj dhjetor dhe këto dhëna kanë shtuar pritë shmërit se edhe banka e Anglisë mund të regojt e kujdeshme e durueshme në lidhje me ulljen e normave të interesit. Një pound këmbet me 1.2690 dolar, nërko franga dhe cerane është rritur me 0.19% në raport me dolarin dhe franga këmbet me 0.8658 dolar Amerikanë. Dolarit këmbet me 0.85. 0,58 franga. Dolari australian është rritur me 0,06%, këmbejt me 0,65-54 amerikan, dërsa dolari kanandez është rritur me 0,05% vlerës dhe këmbejt me 0,74-08 amerikan. Nërkojnë e curin e tregu të kriptonedave pas umbjeve të konzerueshme në sesion në kaluar, sot vjetë një qëtësi me intendens në rritje të lehtë për shumicën e kriptonedave kryesore në bot. Filimisht bitcoin ka fituar 0,34% të vlerës, kutohet në 22.778.75 dolar dhe është të rejqur ndje shumë nga nivelli miljard në 21 muajt e fundit të registruar në filim të këti muaj kur autoritetet në shtetet e bashkuara miratuan fondet e të fënd në bitcoin por vrulli zjati për pak momente dhe menjer uri këthu e rënja për tregun e kriptomonedave në mënyrë të veçantë për Bitcoin. Ethereum kriptomoneda e dytë më e madhe në botë është në rritje me 0.53% dhe kuotohet në 2537.06 dollar. Ripple ka humbur 0.84% vlerës, kuotohet në 0.5653 53 dolar duke u larguar shumë nivelit të 0.6 dolarve që cilësohet si nivel teknik nga ana e investitorëve nërko Litecoin ka fituar 0.98% të vlerës dhe kuotohet pra nivellit të 70 dolarve përveç Ethereum, edhe Litecoin realizoi një performans mjaftë mirë për gjatë javës kaluar duke publikuar fitime javore prej redh 11%. Dhe së fundi Bitcoin Cash është në rënje me 0.32% dhe kuotohet në 223.24 dolar për gjdo njësi Bitcoin Cash të trektuar. Ime se të orët do tjenë fokusuar në dërë të tjera edhe tek komentet ose deklarata që do të bëjnë në forumin ekonomik botëror të Davosit, sepse shumë përfajsues të industrisë të kriptomonedave, por gjithashtu inteligencë artificiale janë pranishëm në këto forum. Nërkot do të kalujmë tani edhe në tregun e energjis, përsa e përket e të surisët të, të naftës, benchmarkët kryesor pasumjeve të realizuara në sesionin e kaluar, sot po shfaqen të qëndrua shumë. Ka që një raport i publikuar nga OPEC, që parashikon një rritje të tjeshme të kërkesës për gjatë 2024 dhe 2025, por një kosisht edhe i ftohti në shtetet e bashkuara që ka dëmtuar prodhimin, kam bështetur të shmimet për gjatë ditës e sotme. Nafta është këthyre në rritje të lehtë në sesionin e sotën pas umbjeve të realizuara një dit më parë ndërsa OPEC o para shikon një kërkes të fort globale gjatë dy viteve në vijim. Gjithashtu edhe i ftohti që ka përfshirë shtetet e bashkuara ka ofruar një mbështetje për të shmimet. Nafta brende Londrës po trektohet në rreth 78 dolar për fuqi, ndërsa nafta bruto Amerikane po trektohet në rreth 73 dolar për fuqi. Në raportin mujor, OPEC deklaroj se kërkesa globale do të rritet me 1.85 milion fuqi në dit në vitin 2025, në totalin e 106.21 milion fuqive. Ndërsa për këtë vito, pek parashikon shikon një rritjet kërkesës me 2.25 milion fuqi, një shifre pandryshuar krasuar me blersimin e djetorit. Ndërkon, da në veriu temperaturat shumë të ulta kam bërë që prodhimit dëmtohet me rreth 700.000 fuqi në ditë. I mesetorët po presin edhe dënën zyrtare mbi rezervat e naftës gjotë publikohen më vonë gjatë ditës sotme nga administrata për informimin bjë energjinë. Në fokus të tregjeve është edhe situata në lindin e mesme, pasi grupi huthi vion sulme nda anijeve që kalojnë në detin e kuqë, duke dhe të ruar shumë kompani të zgjedhin në të tjera më të gjata me kosto më të larta. Të mërkurën shtetet e bashkuara ndërmorën të tjera sulme ndaj pozicioneve të grupit huthi në jemen në shenjak marje ndaj sulmeve të anjeve. Analistët mendojnë se në terma afat mesëm, qmime do të luatën intervalin nga 75 dhe në 80 euro për fuqin, varsi edhe të zhvillimeve në mënyrët veçantë atyre në linje mesëm, sepse her pasere kur situata është jetësuar, ka pasur të tjera zhvillime që kanë bështetur qmimet në sesionën e sotëm nafta brende Londrës, pasumbjeve të Londres, dhe realizuar në sesionën e galuar, sot ka fituar 0.25% vlerës dhe kuotohet në 78.23 dolar për fuqin, nafta bruta Amerikanë, që është në rritje me 0.7 edhe 9% të vlerës të në 73.13 dolar për fuqin, dërsa nafta e përpunuar në bursën e Londrës është në rritje me 0.66% dhe kuotohet në 786.13 dolar për ton. Do të qojmë gjithashtu edhe e curin e të të energjisë elektrike, fillimisht në bursën shqiptare dhe energjisë në bursën Alpex, ku vjetre një qëndroj shmëri krasuar me sesionin e kaluar edhe sot shmimet më të lartë editoria në orën 16, 17 dhe 18 dhe 18 135 dhe 130 euro për megavat në dërsa në vijim filonit e ndenës në rënje të shmimeve. Si qdo dit shmimet më të urtë editori e në orët e parat ditës nga mesnata e diri në orën 7 të mgjezit dhe të shmimet varjojnë nga 8 dhe 1 nga 8 dhe me egzaksisht dhe në nivelin e 100 e 4 eurove për megavat. Nërkone në e curin e të të energjisë në bursën e Hungaris, tendenca është tuaj se njëjt nivellet maksimale ditore të shmimeve të ofruara për energjin e konsumuar ditën në vim, ose tregu i ditës në avans, registrojnë gjithashtu në orën 18 pra nivellit të 135 eurove për megavat. Ndërsa volumet më të larta e në orën 8, në orën 9 dhe në orën 10 mëgjezit në rreth 4.250 megavat e energjie elektrike të trektuar, ndërsa në ecurin e metaleve të qmuara në sesionin e sotën vjetre gjithashtu një tendenz në rritje si kur se pëndodhë me tregun e naftës apo me tregjet e aksioneve dhe Ari ka rikuperuar thuaj se gjitha umbjet e realizuara në sesionin e galuar kuotohet në 2012.8 dolar për ons me gjitha të nëse krasoj me fillimin e javës, rënja është me rreth 30 dolar pas e në në hën Ari kuotohi mbi nivelin e 2020 dolarve për ons, sot kuotohet në 2012.8 dolar në rritje të lekt me 0. 1%. Argjendi ka fituar 0.27% në vlerës trektojt në 22.73 dolar, ndërsa platini është në rritje me 0.62% dhe kuotojt në 895.1 dolar. Arsua kryesore që rëzoj tregu në metaleve të qmuara në sesionin e galuar, ishte pikri forcimi i dolarit Amerikan, por në një farmë njëre edhe lekcimi tensioneve në lindjën e mesme, sepse metali verd preferohet, kur ka tensione gjeopolitike, por një kohësisht kur ka edhe kriza ekonomike për përdorit nga investorët për të mbrojtur në dajlu në tregjët dhe cilësuara me risk, si kurse është tregu i aksioneve, tregu i kriptomonedave, tregu i monedave dhe shumë asetet tjera. Ndërko, përsa e përketet surisë të tregut Europian të aksioneve pasumjeve të realizuara në sesionin e galuar, sot një piesë e mire bursave Europiane potentojnë rimë këmbjen dhe Luatjet janë të vogla, fotosejnë në qindi Londrës dhe indeksi zëriut së mëi ka nëmbur 0.08 dhe 0.09%, ndërsa tre indekset e tjera janë rritu lek, daksi Gjermanis, kak 20 e Parisit dhe fotosejnë Mib Milanos ka fituar 0.13, 0.16 dhe 0.03% respektivisht. I mesetorët për presin të tjerë katalizator për të qënë ma aktiv në tregje dhe një kosisht janë fokusuar forum ekforumi ekonomik botror i cili si qdo vit zhvillohet në resortin turistik zviceranë të Davosit. Nërko në ecurin e tre indeksave kryesore në Wall Street, sesioni ka luar ka qënë gjithashtu në teritorë negativ, Dow Jones ka humbur 0.25% në vlerës, standard në purë 500 dhe Nasdaq janë bëllur në rënje me 0.59 dhe 0.56% respektivisht. Do të qojme dhe ecurin e korporatave. Në indeksin DAX të Gjermaninës, kufitimet në sesionin e sotëm kryesohen nga infineon në rritje me 2.29%, dërsa më të uzimë në Skommerc Bank dhe Rheinmetall gjithashtu ka fituar nga 1.1 dheri në 2.14% të vlerës dhe së fulmin në performancën më dobut në bursën e. Frankfurtit në Gjermani, humbjet kryesojnë nga sektori i shërbimeve, por një kosisht edhe i, i energjis i onë të rëvej. Kompani energjitike në Gjermani kryesojnë humbjet në rënje me 1.64 dhe 1.35%, dërsa më pas vim bajra gë kja gen dhe zelandoj që ka numur nga 0.7 dhe në 1.19% të vlerës. Jeni da kjo ishte e curia e tregjeve në sesionin e sotën, të para fundit për këtë javë, tregu dhe i mesetorët do të vjojnë tjenë fokusuar edhe për gjatë ditës të sotë me të ekshvillimet që kanë të bojnë me forumin ekonomik botëror të Davosit.